tjetër. Si e cilësoni këtë ngjarje? Çfarë duhet të bëjnë autoritetet shqiptare për dënimin e këtij personi? Ato duhet dënue dënim përjetshëm, po më mirë me thonë me ekzekutue me plum. Ju jeni familjar, a mund të ishte parandaluar kjo ngjarje nëse do të ishte ende në burg? Ishte ndaluar në qofë se e kishtin dënue 30 vjetë, për jo me gjukim të shkurtuar, se nuk i di këto gjona. Mirupafshim.